sot, kjo duket gjëja më e natyrshme në botë. Por dje, kjo duket gjëja më e pamundur në botë. Kur ju bët bartësit e fillesës tronditëse të këti misioni historik, mbi anijet e ndryshkura të Shqipërisë komuniste, ku siç do ta thoshte, po t'ju kishte parë udhëtari dhe historiani i shekullit 19, Jakob Filip Fellmerajer, formësuat një trup si të gjigantëve shqiptar që prej 500 vjetësh dergjeshin mes maleve. È stato un albanese. Me siguri të gjithë ata që e kanë shkelur Italinë në vitet 90 e kujtojnë këtë zile alarmi. È stato un albanese ishte avazi që shponte veshin kur dëgjoi, qëronte syrin kur lexoi, kruste shpirtin dhe ullë të kokën e shqiptarve në çdo mjedis, ku shqiptari duhet jo thjesht të afshihte, po mundësisht të harronte fare të qenit shqiptar, për të pranuar si njeri i zakonshëm. Dhe ku njeriu i zakonshëm, shqiptari në kërkim të një jete të re për mes një punet ndershme, ndjeje si një person në kërkim për fajin e vetëm, që ishte un albaneze. Përplaseshin dy makina, gazetat shkruanin e stato un albaneze. Ndodhte një grabitje, telegazetat lokale informonin e stato un albaneze. Krye një vrasje, telegazetat kombëtare fillonin me lajmin e stato un albaneze. E kam dëgjuar me veshët e mi kur telegjornali raportonte nga vendngjarja e një krimi. Gazetari me mikrofon në dorë dhe me drita dhe makinat policisë që rrotulloheshin në sfondin e natës raportoi l'assassino è scappato e non è stato identificato, ma c'è la quasi certezza delle forze dell'ordine che è stato un albanese. Edhe kur ikte në drejtim pa ditur, vrasi i panjohur ishte un albaneze. Ky ishte shqiptari në pasqyrat italiane të atyre viteve. Kur ne u shfaqëm në dylbit e Italisë si një ashtëzierje e errësirës fundetit, zhveshur nga gjithçka tjetër, përveç ëndrës së një parajsë e lirie e cila na fithte lart mbi ujë, gjysmë të vdekur me forcën e papërmbajtshme të imagjinatës ushqyer me vite të tëra nga valët e televizioneve italiane. Aso kohë italianët nuk kishin fare stadinin që përpara sa të preknin brigjet e Italisë. Shqiptarve ju ja honte shpirti nga libertaja dhe nga felicitaja e albanos dhe rominës. Ju buqiste gjoksi nga zhurma e ardhur deri në shpite tyre prej stadiumeve të Serie A-s dhe ju duke i sigur dhe kupën e botës 82-shit e kishin edhe ata pjesë të tyre. Ju ishte bërë mëndja si një magazin sendesh të vjedhura nga valët e palishme të programeve televizive italiane, ku kishin futur çdo album të Celentanos, çdo trofet San Remos, çdo reklam të Karuzelos, çdo fustan të Rafaelës,
çdo personazh të telenovelave të rajit dhe të Mediasetit. Falsa e sa inkursionesh në përnat, në balkone dhe në taraca, për të kthyer antenat nga perëndimi. Njësoj si që ushtria popullore kthente kundër ajrorët në pritje të avionve anglo-amerikan. Italianët nuk e kishin fare idenë se për te asaj që dukej. Asaj jashtë nxjerrje e njerëzore nga umnera e ferit dantesk të komunizmit matan Adriatikut dhe pamje së albanezve që papritur filluan të shfaqen në përrrugut e Italisë si ata figurantët e filmave nga Mesjeta, duke ecur si të goditur mbrapa kokës dhe duke përsëritur amiko, amiko, kudo mbanin hapin, fshije një shpirt i marrosur më italian se italianit më të flakt. Një adhurim deri në vetmohim i një Italie që në mendjen e shqiptarëve kishte marrë pamjen e një toke të shenjtë, ku gjendej parajsa e kësaj bote. Një dashuri e verbër pa kushte, e cila nuk i linte gjë mangut të gjitha dashurive më të mëdha platonike. Por fatkeqësia e madhe ishte se në të njëjtën kohë Shqipëria në sytë e Italisë dukej si një ekran televizori kur ikin dritat, e zezë, e palezushme, e rrethuar nga errësira e një gjysmë shekulli. Qysh kur italianët e fundit e kishin parë, atëherë kur humbën luftën pushtuese dhe shqiptarët i morën nëpër shtëpi, i fshehen nga nazistët, i ushqyen dhe i trajtuan si familjarët e tyre, deri sa i përcollën për natë dhe. Në sytë e italianëve të viteve 90, asgjë nuk e lidhte Shqipërinë e para luftës, provincën e dikurshme të Italisë, kujtimi i cilës ishte flakur në mbeturinat e historisë italiane të fashizmit me Shqipërinë komuniste, që pikërisht nga e kaluar ishte mbarsur si pjella e imponuar e një shtatzanie të mbrapsht. E kush nuk i kujton ato ko me damkën e statuën albaneze, kur zienin debatet në kanalet politike italiane. Ishte koha e një farë Umberto Bossi, një tip që bëri thirrje që shqiptarët priteshin në det me pushkët e ushtrisë. Një personazh që dukej sikur kishte dalë nga filmat komik, i cili kthej bëri çorap Italinë, andej shkoi i bleu djalit diplomën tek një nga ato universitetet kristal dhe vitrina të Saliut II. Ishte koha kur gjiri i Vlorës ishte bërë si parkimi i garave ujore shpejtësisë për skafet që turreshin për natë në errësirën e kanalit Otrantos, ku të gjithë shihnin vdekjen me sy. Disa vdekja i merrte për gjithnjë në fundin e detit, dhe tjerët ja merrnin vdekjes në një kthejes pa imagjinueshme dhe fitonin lirin duke prekur më në fund bregun e ëndrrës së tyre.